këtë herë rondën e dytë të gjithu bashkuan kundër nesh dhe votuan fort, si vëmëro dhe pëmëneja, si lese dhe mëja, si rëdëkëja. Kjo vetëm të regon se të gjithë janë pjesë e të njëtit grupë dhe të gjithë ka një përcaktim, përcaktimi është jo eliminimi i Partisë Demokratike Shqiptare, po eliminimi i opcionit vërtet kombëtar të shqiptarëve këtu në Maqedoni.